Anche tu sei sempre seguita. L'Albania non è come l'Italia, qui ci sono delle regole. Filmi portret i pambaruar me regjitën Amika Jazit, skenar të Rushdi Polahës dhe me drejtor fotografie Nino Celestën do të prezantohet për 2 javë në kinema nisur nga 18 marsi. Filmi përcjell historinë e dashurisë së një djali shqiptar me vajzën e një diplomati italian. Gjarjet zhvillohen në Shqipërinë komuniste në një kohë kur lidhjet me botën perëndimore ishin fije të ndaluara për shqiptarët. Fatkeqësia ishte që veprën e kapi tërmeti, mbas tërmetit pandemia dhe ne po e paraqesim sot. Kemi një tuf lule për të madhin dhe të parurin Gulel Mardoja, i cili pati filmin e fundit me mua. Aktori Remo Gjirone, që u bë lajm që kur mbriti në Tiranë për xhirimet e filmit së bashku me aktoren Victoria Zini, interpretojnë prindrit e vajzës. Beatrice Aiello, një aktore re me perspektivë, është në rolin e protagonistes, ndërsa roli kryesor, ai i Artur Erzenit, i është besuar një aktori të ri, shkodrani që vjen nga Firenze, Anton Kodrinaj. Edhe aktoria Marta Gastini i bashkohet një kasti ku spikasin Alfred Trebicka, Guglielmo Radoja, Raimonda Bulku e Mehdi Malkaj. Jam mundu me të ndrejtën me najtë në atë kornizën e aty në viteve, me mbajt atë ndrojtën e karakterit të atë ideal që dashurohet me një vajzë italiane. Chiaramente quando affronti un ruolo fai anche riferimento. Kur futesh në një roli referohesh edhe ndjenjave të tua, historisë tënde. Një dashuri e madhe e këtij lloji që sidoqoftë, nëse e humbet apo jo, ja vlen ta përjetosh. Filmi ka marrë kupën e filmit më të mirë të gjatë në një ndër festivalet më të rëndësishëm. Në Karlsruhe, ku ne morëm pjesë dhe filmi mori çmimin e madh si filmi më mirë i gjatë.